Një ditë më parë Gerti Sheu, 31 vjeç, sulmoi ish-kryeministrin Sali Berisha, teksa ky i fundit ishte duke marshuar drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit për të marrë pjesë në protest. 31 vjeçari goditi me grush në fytyrë Berishën duke e gjakosur. Ai u ndalua menjëherë nga truprojat e Berishës dhe ndërkohë u dhunua nga mbështetës dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Ish-truproja i Sali Berishës Osman Levanaku ka reaguar në një intervistë për Vox News, ku ka folur se si duhet vepronin truprojat e Berishës që të parandalonin sulmin ndaj ish-kryeministrit. Një protestë e tillë duhet vlerësuar maksimalisht pasi ishte përpara Europës, nuk kishte kundërshtar nga ana tjetër pasi ishte protestë paqësore që po zhvilloi. Ka një protokoll që duhet ndjekur, truproja nuk duhet ta largoj kurrë vëmendjen nga njerëzit dhe të ftuarit. Ai duhet jetë vigjilent në personin që ruan, nuk ka çfarë i duhet kush është në krah të Berishës. Askush nuk duhet t'i afrojë, as meta më shumë se ç'duhet e jo më të tjerët. Truproja duhet ta ndjejë atë që nuk e sheh dhe duhet jetë më shumë se çdo person tjetër duke bërë detyrën dhe vigjilenca në maksimum. Levanaku thot se liderin para se ta ruash duhet ta ndjesh si prind, vëlla e tjerë dhe se ky incident shmangej shumë kollaj. Ish-truproja pohon se Rama nuk ka patur interes që Berisha të qëllohej në sy të Europës. Duhet liderin ta duash para se ta ruash, ta ndjesh si prind, si vëlla. Ishte shumë e shmangshme dhe nuk donte ndonjë profesionalizëm të madh. Truprojat e tij treguan se nuk janë profesionist dhe ata dështuan. Unë kurrë nuk e mendoja se do i ndodhte kjo gjë. Nuk e mendoja se Berisha mund të gjuhej në sy të Europës edhe pse Rama është i lidhur me bandat. Protokolli duhet ndjekur patjetër. Truprojat nuk duhet të shihnin sa të lumtur ishin njerëzit, por syt dhe zemrën duhet ta kishin tek lideri. Ai flet edhe për mënyrën se si sillej Berisha me truprojat e tij dhe si ka qenë situata me tën vitin e errët 97. Kam shkuar për herë të parë në Vlorë me Bencin e Berishës, aty ku ambasadorët bënin baste me njëri tjetrin, a do futet apo jo Berisha në Vlorë. Ndërkohë që Berisha vet kurrë nuk e kishte vënë në dyshim që në Vlorë do shkonte. Në Elbasan e kam hapur rrugën e bllokuar me polici me armë në dorë, në Berat e të tjerë. Ish truproja i Berishës Osman Levanaku tregon se tashmë është pa punë dhe nuk pranohet në polici edhe pse i ka fituar gjyqet. Ai tregon se kjo bëhet për të vetmen arsye se ka qenë truproja i Sali Berishës edhe pse është i kualifikuar për këtë profesion. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.